gjithë këto ditë që jam çmendur me setin e Luizit dhe Kiarës, sidomos me Luizin që vjen non-stop te era kompanie, më ka lodhur, ai fletaj shumë, është, nuk e di domethënë sa më ka bezdisur, por shoqëri Zotit, kur vi në shtëpi, harroj ekzistencën e Luizit dhe jam super qetë.